pak antikorrupsion? Po, po, patjetër jam thritur. Jam thritur për ato akuzat cilat i ka bërë opozita në adresë të Ministrisë së Mbrojtjes në kohën kur e kam drejtuar, pa diskutim që unë jam në dispozicion të drejtësisë dhe në fakt kjo është arsyeja për cilën kemi punuar, kemi luftuar dhe kemi votuar që të gjithë të jenë dispozicion të drejtësisë për dënë shpjegime, për të pyetur edhe për të kthyer përgjigje për gjitha ato çështje të cilat gjykohen se duhet të hetohen dhe unë nuk bëj përjashtim edhe në funksionin që kam. Por patjetër është e mirë se ardhur dita për mua kur do të marrim përgjigje nga drejtësia, edhe shpifje të ulta si ajo e përdorimit të aseteve publike për arsye elektorale, por edhe alarmi fals që asete të cilat për fat keq kanë qëndruar mes ndryshjeve do të kthehen sot në asete me vlerë, siç është rasti i portit të Sarandës, ku nuk ndryshon as baza detare cila do të jetë më e mirë, si një bazë ndihmëse në funksion të forcave të armatosura dhe të flotës detare, por edhe vendi do të jepet një port turistik për zhvillimin e ekonomisë. Zonja Çaçka, sigurisht që jo, asnjëherë asnjëri gjithmonë funksion të detyrës. Prona e Sarandës është sekuestruar. Keni një koment për këtë? Po tani thoshet. Po çfarë thoshet ai drejtimi informativ apo? Po, thoshet. Ne i sa kanë të punë se kishin namë edhe na aty.